mund të jem në konflikt interesi se dhe unë kam qenë antar i bordit të SOS. Vetëm mos pas disa vjet. Për të jo, tash filloj. Unë kam qenë te kultura, ku ke qenë? Dhe unë kam qenë bordin ekzekutiv. A ke qenë lart? Kam qenë lart fare. A ke qenë lart fare? Lart fare. Jo, nuk e lë sepse dua ta shpjegoj historikisht. E para kam qenë dhe ta dini që kam qenë me zotin Rama. Po, e dieta. Ka qenë antar i bordit, do të jetë këtë periudhë që kam qenë dhe unë, bashkë me Ismail Kataren, me Agim Popën, edhe me të tjerë, që të mos përmend emra të tjerë tani. Dhe, për hir të së vërtetës, gjatë viteve 90, dhe këtu flas me shumë përgjegjësi, Fondacioni Soros ka subvencionuar një ndërtimin e një numëri të madh shkollash në Shqipëri, të reja. Ka subvencionuar kulturën, artin, shkencën. Po pra, shoqërinë, gazetarinë. Gazetarinë. Ka pasur media, ka qenë po, media center. Media center. Institut pra, që ishte Betja edhe Nxilani kanë qenë. Ka investuar shumë para në atë kohë në këto fusha. Dhe jo vetëm në Shqipëri. Ai ka investuar tuaj se në të gjitha vëndet e Evropës lindore dhe qëndrore që dolin nga komunizmi. Dhe qëndrën, duke qënë se është me origin hungarez, qëndrën a i e vendosin Budapest dhe aty hapin atë ko dhe për shumë vite dhe sot e kësaj dite, duke di e ka e gjur, e hoqë kjo. E hoqë urban. Po, funksionon dhe Universiteti Lirë. Që edhe atje janë edukuar me qindra e qindra të rinj e të reja nga vëndet e Evropës lindore dhe qëndrore që dolin nga komunizmi. Dhe Soros mund të e kam thënë diku tjetër, po e them përsëri këtu, se është rasë për të thëmë. Sorosi është për mua iniciatori i Ballkanit të hapur. Sepse, kjo është, unë e kam pritur në zyrë si ministri jashtëm në ato vite dhe ka ardhur dhe më ka shpjeguar idenë e tij për Ballkanin e hapur. Nuk e quajti Ballkani i hapur, po e quajti një bashkëpunim dhe kishte në atë kohë tre vende që propozonte ai që të bësh një marrëveshje. Në atë kohë fitoi për Schengen Ballkanik, mos gapoj. Është jo, një gjë apo ka qenë një gjë tjetër? Po tani emrin mund ta vendosësh si duash, thelbi. Jo, flitë publikisht kishte në atë kohë. Schengeni Ballkanik ishte më vonë, jo në atë kohë. Ai më ka prezantuar mua idenë për një bashkëpunim midis Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Ideja ti fillestare ka qënë që bashkëpunimi filloj me këto tre shtete. Pse? Sepse ende ishte konflikti në ish Jugoslavinë. Sepse kishim të bënin, akoma Kosova ishte nën Serbi dhe nën Jugoslavi, se kur ma ka prezentuar atë projektin e vetë ka qënë viti 98 ose 99, nuk më kujtohet mirë, dhe nuk mund të bëj fjalë atëre as për Kosovën, as për Serbin e Miloševićit. Kështu që ideja fillestare e tij ka qenë që këto tre vende që përmenda të mund të fillojnë bashkëpunimin në një ombrell interesash ekonomike, tregtare e tjera e tjera. Kjo është sa për origjinë dhe sa për fillim. Tani për pyetjen tuaj të drejtë për drejtë. Prezenca e Alex Sorosit në këtë fotografi